Studiuës dhe njohës të spikatur të marrëdhënieve shqiptaro-amerikane në Tiranë renditin një seri faktorësh që sjellin interesimin e vazhdueshëm të opinionit publik shqiptar për zhvillimet politike dhe zgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Studiuesi i çështjeve ndërkombëtare dhe rajonale, ambasadori Shaban Murati, thotë se historikisht për mbi 100 vjet deri sot u provua se Shqipëria gjente tek Shtetet e Bashkuara aleatin e vërtet strategjik dhe jo një aleat të përkohshëm konjunktural. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë fuqia e madhe e vetme me cilën populli shqiptar, kombi shqiptar ka një përvojë pozitive në historinë e tij, gjë që s'ka me asnjë shtet, qoftë nga lindja, qoftë nga perëndimi, përvojën historike flas. Pra, që fillon që me përkrahjen e famshme të presidentit Wilson për pavarësinë e Shqipërisë e përtharur tek akti i madh i pashoq i qlirimit të Kosovës dhe i krijimit të shtetit të pavarur të Kosovës. Ndërsa drejtuesja e Qendrës Shqiptare të Politikave Edit Haxhi, ish zëvendësministre e punëve të jashtme, thotë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë aleati strategjik madhor i Shqipërisë. Mendoj në hierarkinë e interesave strategjik të shtetit shqiptar, por edhe të gjithë shqiptarëve, të interesit shqiptar në të gjithë botën, qëndrojnë natyrisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës me gjithçka që ata kanë bërë, miqësinë dhe aleancën që i kanë ofruar shqiptarëve në çdo kohë. Rektori i Universitetit Evropian të Tiranës, Tonin Gjuraj, thotë se nga viti 1992 shqiptarët ndjekin me interesim çdo zhvillim në Shtetet e Bashkuara, sepse ata besojnë që fati i demokracisë shqiptare dhe i zhvillimeve demokratike lidhen me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me demokracinë amerikane, nga e cila përpiqen të mësojnë. Një pjesë të mirë, po them, të asaj që mund të quhet edukim për demokraci në Shqipëri ka ardhur si rezultat i kontakteve, apo i trajnimeve, apo i shumë projekteve që vetë ne në Shqipëri kemi marrë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe unë besoj që kjo, për shkak të sistemin arsimor, për shkak të projektit për edukimin qytetar demokratik, apo shumë projekte që ka pasur society, ato nuk synojnë asgjë tjetër, veç se si thush të mësojnë si duhet, parimet, vlerat dhe shpërhit demokratike, që askush më mirë se sa shkolla apo mjedisi amerikan nuk i ofron për shtetat si shqiptar dhe për politikën shqiptare. Zonja Arxhi theksoi se zgjedhjet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës kanë rëndësi për Shqipërinë më shumë edhe se sa vetë zgjedhjet e Shqipërisë, e cila jeton në një rajon me përplasje dhe interesat forcave jo evropiane dhe jo transatlantike. Përfshirja e aktorëve të tretë në rajonin tonë, siç është Rusia dhe Kina, është shtuar shumë me mjete konvencionale dhe jo konvencionale, dhe natyrisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës ne tek ata shohim shkutusin e madh, siç është normalisht një lider global, një lider botror, por që në çdo moment na ka ardhur në ndihmë dhe kemi pasur gjithmonë prezent në të gjitha zhvillimet e rajonit tonë. Ndërsa studiuesi Shaban Murati thotë se aktualiteti i Ballkanit i shtyn përsëri shqiptarët drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sepse në rajon po shtohen ndikimet e forcave të tjera dhe po dalin sfida dhe rreziqe të shumta. Ky element, si thosh, geopolitik i ri e drejton vetvetiu po me shqiptarët e kalatit tek e cilja i beson, i cili është Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët do ta, si thuash, do ta neutralizojnë këtë ndërhyrje të fuqive kushdo qofshin ata të huaja në rajonin e Ballkanit. Sipas studiosëve, çështja e Kosovës është po ashtu një faktor kryesor i interesimit të madh të shqiptarëve ndaj politikës amerikane në prag të zgjedhjeve. Organizimi i fushatës zgjedhore, tubimet, debatet dhe angazhimet e shtabeve elektorale për të përhapur mesazhet politike janë në vëmendjen e opinionit shqiptar gjithashtu, të cilit i mungojnë ato dhe ka nevojë për këto elemente domethënëse demokratike. Zgjedhjet në vetveten në Shtetet e Bashkuara janë leksion, janë shkollë demokracie. Ktu ka pas përpjekje, pra për shembull tek opozita shoh përpjekje për të pasur ato primare brenda vetes. Natyrisht ky sistemi politik është i ndryshëm dhe këtu bëhet fjalë për zgjedhjen e kandidatëve, po them, për në kuvendin e Shqipërisë, por po ta shikojmë ka një përpjekje pra si thosh për të imituar si thosh këtë shkollë amerikane të zgjedhjeve. Analistët vërejnë se faktori shqiptar është faktori më i rëndësishëm gjeopolitik që përputhet me strategjinë amerikane në rajonin e Ballkanit. Sipas tyre, shqiptarët duhet të jenë të vëmendshëm që të mos lejojnë asnjë çarje në marrëdhëniet e ngushta Shqipëri-SBA, pavarësisht se cili kandidat apo parti do të fitojë zgjedhjet presidenciale të nëntorit. Për zërin Amerikës, Ilirjana Golli, Tiranë.